Me një farë mënyrë, ata nuk kam pas informacione dorës të para të tipit çfarë tha Ministri i Punëve të Mbrëmshme sot, për shembull Xhelel Sfesla, që kemi materiale të padiskutueshme që dëshmojnë për involvimin direkt Vučićit në trajnimin dhe në planet politike të grupit kriminal, saksisht grupit militar që ka ardhur të bëj invazion, që është agresion Kosovë. Pavarësisht që ato në atë sokoha sigurisht kanë mungu, po nuk ka mungu e fakti që shumica atyre njerëzve që kanë ardhur për ta luftu Kosovën, kanë qenë instrument i shtetit Serbis, kanë qenë kryesus të një partije politike që ka kriju e Zoti Vučić për ta kontrolue një pjesë sovranitetit Kosovës. Dhe klasa e politika aso ko është pajtue me krijimin e këti farloj grupi politiko-paramilitar. Dhe këj grup politiko-paramilitar me një moment e ka kry punën e vetë ushtarake dhe është hedhë në okupimin e Kosovës. Tashi, gabimet tona të rona masanemi, njëherë mas marveshës, kanë qenë se nëse ne i kemi identifiku këta, nëse vetë Radojçiqi ka pranuar që ka qenë udhëhes i misionit, dhe mas 3-4 ditëve, 2 jave, a i ka shkuar në përzyrat kryesore të bija serbe dhe ka maltretuar shambull shefin e opozitës, Andulovicin, që ka dëshmuar që është pjesë establishmentit qeveri serbe, atëherë ne është dash pak të cilëmi ma ndryshe. Ajo ma ndryshe, për shambull, lista serbe, si e tilme, që është dëshmu, se është përdorë si instrument, se s'ka qenë parti politike që lufton për drejtat e popullate serbe në Kosovë, po ka ardhë si një bond para ushtarake përgaditun për ta aneksu Kosovën, është dash shpallët jo e leqme, është dash nxirret jashtë ligjit dhe shpallët organizat terroriste, si kur i ka shpallë Zoti Kurti rojat e Urës, atë brigadën e Veriut, e grupacionet tjera kriminale. Kjo ka qenë parakushti par për ta lirue nga presione dhe nga një lloj okupimi i mbrëmshëm nga Serbia popullatën serbe. Derisa nuk lirohet nga ky lloj presioni që i bën Beogradi popullata serbe, zgjidhje nuk do të ketë për popullatën serbe, as më pak për veriun e Kosovës andej. Dafin, a e ka...